Ose që Qeveria e Kosovës e ka ngritë çështjen e urës ose këtë ndarjen edhe hapjen e saj, na do të më shtru pyetjen pse ka qenë ajo ndarje. Ka një arsye pse ka qenë ajo dhe fakti që Kurti ka shikuar me esel në formën që ka shikuar me esel, e ka bo tash me këto veprime urën vërtet më të fortë si ndarje se sa që ka qenë, sepse dështimet në veprim kthejmë prapa, nuk janë dështimet dështove dhe mbetësh në pozicionin e njëjtë, jo e kthy prapa. Ke tregu. Çfarë bësh pa ta thash kryt me këforin atë? Mos më ndërmarr veprime të tilla me shku në dialog edhe me buru, çfarë? Unë menaj që shqiptarët e sërbët duhet me jetu bashk edhe në fëqinësi të mirë. Na jemi për bashkëtesë. Edhe na jemi për një pasje dhe me kriju kushte për pasje. Mirë po, unë nuk e shoh që kjo është qasja kryeministrit Kurti. Ma thuaj mu nëse që kjo është qasja, nëse ti shkon të sërbët e Veriut edhe ju thu që ju jeni vetëm të instrumentalizum për Beogradit edhe ju, unë i di interesat e juja matë mirë se sa që ju i dini, kjo është qasje e cila paq instrumentalizuese se sikur se Vučići që e bën me sërbët. Çfarë të bëj pra Kosova atyre sërbëve? Ju e dini që ne e kemi interesante pra. E kemi që ta shtoj si çështje. Pra shkurtimisht se jemi në minutat e fundit, mirë po, Veriun e kemi pak pa gjyqtar sërb, pa policë sërb, prokuror sërb e tjerë. Çfarë duhet të bëj pra Republika e Kosovës tjetër, veçse të thotë urdhoni hajde punoni dhe sigurinë ua ofrojmë ne. Për mendimin tam, tash më jemi në pikën kur kjo nuk mjafton. Kjo ka qenë e mundur para një viti kur flitej për zgjedhje kështu me radhë. Fakti që kryeministri Kurti e shtyu këtë pikën e zgjedhjeve dhe mbajti komunat me kryetar me 200 vota, ka kriju një dëm të pariparushëm, edhe vista e ka thellu autonominë dhe nevojën e sërbëve për me umbrojt, që s'ka qenë rasti, edhe me umbrojt nga që kjo mënyrë invazive e qeverisë Kosovës ndaj tyne. Na nuk kena pa. Më tregotim... Pëse është invazive, pra, në Rusa? Ata nuk pëdojnë me jetu. Nuk ka represion, pra, nuk ka dhunë. Nuk ka asgjë tjetër, as nuk ka shtypje. Ka shtypje. Çka interpretohet shtypjes në Rusë? Sërbët lokal, Dveriut, nuk po dojnë me jetu me Kosovë. Nuk po dojnë. Tash ti mundesh me thonë drejt e pa drejt. As shqiptar në Ljugin, Preshevës, nuk po dojnë me jetu me Sërbin. Ky është një projekt pragmatist, po edhe demokratik njëjtën kohë, i cili e kish zgjidh këtë problem. Nuk po dojnë me jetu me ty, nuk mundesh me i shty njerëz me jetu me zonë me ty, për ndryshe ki me prodhu dhunë. Kjo mund ta thelloj problemin, pra. Jo, po tash le të provojmë. Kur të ka vullnet, ka dhe zgjidhje. Unë menoj që liderve, kneja anej kufirit, pjo konvenon një zgjidhje e cila vetëm sa e mirë mban konfliktin, a e kena thonë shumë herë. Vullnet, zonja Rusta, vullnet për dy shtetet vogla, sepse në sytë e botës të Serbia nuk konsiderohet ndaj vashtet i malë. Po dakord, veçë... Në sytë e botës, është pak ma problematike kër i ka një aktive, një 56 konflikte tjera në për botë. Unë menoj që kjo nuk është preteksti real, menoj që për deri sot të dy palët jënë të pajtimet, nuk ka problem, këto konflikte që ju për i përmendin në për botë, nuk e pranojnë një zgjidhje të tillë, për vendet e mëdha nuk i pranojnë shkëputjet e pjesëve të vogla. Nëse të dy vendet pajtohen, kjo nuk do të kishte paraqit asnjë problem. Problemet politike lindin ku njëna pjesë refuzon me u prodhu si zgjidhje ripërcaktimi i kufirit në këtë rast. Më besoni, kena më kthy edhe shumë herë me këtë çështje, me këtë temë, nuk ka zgjidhje më adekuate se sa. Për momentin nuk jena të mujt me jetu në mirëqenje bashkë. Kjo është fatkeqësi, po kjo është edhe e vërtetë. Qysh me prodhu një zgjidhje e cila ja u hek liderve populist veglën e luftës njëri tjetrit prej dorës. Është nëse ti e bën një ndërprerje për momentin, një ndërhyrje akute në situatë, edhe krijon kushte që kënej edhe anej kufirit me pa ndryshe njëri tjetrit. Nëse shqiptarët e Luginës ju kishin bashku Kosovës, e të njëjtën kohë Dveriut andej, ata ashtu kështu përfaqësohen prej politikave të Beogradit. Unë kam përshtypjen që kjo narrativ thjeshtësohet pak më shumë se sa që është, pra se shumë shumë e komplikuar. E di, po menoj që bëhet burimi është vullneti. Është një histori këtu prej 1300
kësa në Carë Lazar dhe e këtej, pra që është një varë histori konfliktesh me shqiptarë dhe serbë. Pra nuk është një gjë që kalon një pjesë aty, kalon një pjesë aty dhe u kërkullu. Pra në Veçjena me një epokë tjetër, ku zgjidhjet pragmatike jenë mëset mundshme, edhe fuqit e mdha, të cilat nuk janë kunder fatit Kosovës, nuk janë kunder qytetarëve të Kosovës, e vetëm po ja majnë anën Serbisë. Na jena në moment shumë të mirë për forcat ndërkombëtarëve me i mobilizu në raport me dëshirën tonë, mirë po, adin që ka s'po dëgjën, se une po ju kupta juve për vështërsi që po i paraqetni, mirë po, më tregoni ju mund në diskursin e këtyne politikanëve, ajë dëgjën fjallën paqen a herë. Është ti për rëndësishme kjo punë. Ti nuk shë kur të propozu paqe, po propozojnë ultimatume, propozojnë kërcënime, kemi protesta në veri ku kryeministri është indiferent, ma dje shpërfill së ndaj si trajtohet një politikan atje, e kështu mëra, po du me thonë që edhe ju po e dini, qytetarët po e dinë që një politike cila e shëtë qytetarin vetëm si vegël për me med vetëm për shtetë, gjithmonë ka me i përdor emocionet për me mëritu tje. Rustat, falendrej shumë.